Edhu noj dhe trahtoj për disa vite, a është ky ish bashkëshorti i Ariola Demirit? Aktoria Ariola Demiri, aktualisht pjesë e Big Brother VIP, la shumë persona goj hapur me rëfimin e saj. Ajo zbuloi se ka rënë prej dhunës së ish bashkëshortit të saj. Ariola ka rëfyer motej se në momentin e ndarjes ka qënë sërisht shtazan me binjak të cilët kishte vendosur t'i abortonte pas gjëndjes rënduar psikologjike. Po kush është ish bashkëshorti i saj? Në media sociale janë publikuar foto ku pretendohet se ish bashkëshorti i aktores në shoqërinë e një femre tjetër. Sipas raportimeve, Ariola Demiri nuk është në një lidhje dashurie që nga ndarja me bashkëshortin e saj. Ajo jeton vetëm me fëmijët, ndërkohë që baba i tyre jeton në Kosovë.